Pas 30 ditësh që në këtë sallë kanë qeverisur të majtë e djathtë, por që rajet i kanë pas nga e kaluara, unë së bashku me 22 kolegë të tjerë, deputet të opozitës, të sotme në parlament, kemi kërkuar që të marrë fund hipokrizia dhe lufta falso, politike, mediatike, në këtë sallë, jashtë kësaj sale, në për studio televizive, në për tubime dhe mitinge, për interesat ngushta meskine, duke akuzuar komunistat njëri tjetrin si komunist, sigurimsat njëri tjetrin si sigurims, hetuesët gjyqtarë dhe prokurorët e diktaturës, njëri tjetrin si till, dhe bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, njëri tjetrin si spion të sigurimi. Unë shpresoj shumë të gjithë kolegë deputet që janë në këtë sallë, të majtë e djathtë, flasë për ata që nuk i kanë shitë shpirtin drejtit dhe që nuk i lidhë gjamë të kalurën, flasë për ata të cilët nuk kanë emër të dytë të pagzuar në këtë sallë, që të votojnë, është një ligjë që kësaj sale i jep dinjitet, palaqo që kanë bërë teatr dhe estradë duke luftuar gjoja komunizmit dhe ardhur vetë nga PPSH-ja, ja umyllë herë mirë gojën, të krijojnë mundësin që shqiptarët të mos presin më që nga kjo sallë të bëhen ligje nga ata që i kanë quar me duar në pranga para hetuesve, gjyqtarëve dhe prokurorëve, o duke i dalë dëshmitar hapur, o duke shpifur si dregji me pseudonim dhe me emër dyfisht. Kjo nuk është kërkesë e myslimurrizit për tek. Unë personalisht, pa u betuar si deputet, në korrik të 2017-ës, jam drejtuar autoritetit dosjeve, pas me edhe 7 kolegë nderuar, nga e majta dhe nga e djatha, kjo sallë në shtator të 2017-ës ka pati 140 deputet. Jo të gjithë patën kuraja dhe keltjet për shkuar të kaj autoritet për të marë një certifikat pas tërtije të figurës. Unë besoj që koha e 30 vitëve post-komunizm e shumë e gjatë, jemi vendi funit në vendet ish-komuniste, është një koha e humbur dhe një boshlik i papar dhe i lanër qëllimisht dhe me dashje nga bolshevikët që kanë drejtuar në këtë salë, por sidomos këta që kanë qenë kërreshti më rast kurrizit tim. Nga gjitha kora, e kam kërkuar me këmgulli edhe brenda subjektit tim politik. Sot kam qef që në vullnetin tuaj, unë kam bindjen absolute se 80% edhe i mazhorancës nuk e lidhë gja asë me organet e inkuizicionit komunist, asë me diktaturën fanë keqe të diktatorit Hoxha, asë me dosjen e drejtorisë dytë, asë me pseudonimet e shumë përfolura prej 30 vitesh në këtë salë dhe jashtë kësaj. Nga Quka Piku, Repsi, Qarapja, Fatosi, Qanta, Holta, Bozhuri, e shumë e radhë, që është mikja ime nga Lushja, sepse të atë janë emra të çuditshëm në duke nësot, por të emra ka qenë krenari e pjesës pjesë kësaj shëgjërie, dhe jo të pak, të 156.000 fatkeqve dhe shpirdrejqve, që nga 25-a 90-a nuk lanë dosje pastisur, nuk lanë njeri pa në të muar, 70.000 familje e surgjënose në internim, 5.800 të pafajshëm, pse s'ishin dakord me diktaturën, pse u shpëtonte 1 cm pantallonja me gjon, pse kishin pak flokë më të ulët në barset, pse shifshin San Remon, pse thonin s'ka dia në dyqan, e unë kam këtu i dosje të 76-s, kur është varë Wilson Bloshbi. Dhe për ironi të fatit, hetusi, spioni, dhe i që ka quar në plumë, Wilson Bloshbin, enden akoma sot 30 vjetë pas komunizm, her vetë dhe her me pjellën e tyre në për organet hipokritet kësaj drejtësie të re. Ka emër konkret hetusi, spioni dhe i që e qojnë plumë Wilson Bloshbin. Ka në emër konkret edhe ata që quen në 30 vjetë burg atë zethlumin, edhe ata që futën 28 burg Pjetër Arnorit. Edhe ata që masakrua në emër të asaj diktature, mira e mira shqiptar, një luft shqiptash, mes shqiptash. Unë nuk besoj që kjo është katarsi sot, 30 vjetë post-komunizm. Nuk ka pse të ketë nevoj sot, Ministria Mrençme,
të ketë 28 ish sigurimsa në përbërje të sajnë ku polen drejtuset policisë. Qështën shërbimin informativ të shtetit, 30 vjetë post-komunizm, ketë 71 ish spion në sigurimsa në postet drejtuse, 21 për ty e drejtorë. Pse duhen 9 veta në shtabin e ushtrisë? Pse duhen 2 në DSIK? Pse duhen që 10 certifikatat sigurisë të shteti antari NATO-s të deputetve dhe gjitha institucionet tjera ligjbatuse, kushtetuse në këtë vend, të kalojnë e përmjet dorës e ishë sigurim si që është Mark Nreca. Pse duhet KLP të famshme të saj drejtësia të rejë u votuar këtu me dorë trokitje 120 me zera në nëpudhje në qiftet ambasadorve, të ketë gjujtare anadolake të komunizmi që ka dënuar, pse ka thonë s'ka djanë në dyqanë, si në Rihani. Pse duhet ketë prokurorë të ati regjimi. Pse duhemi sot 30 vjetë pas komunizm të kemi zëvendës prokurorin e përgjithshëm të Republikës Shqipëris, ish hetus në krujës. Pse duhet i themi një tjetërit, spion nëse s'jemi. Uftoj gjithë ata që kanë ditet, që janë në këtë salë që përfaqësuesi shqiptarëve, edhe pse tre pas zgjedhjesh nuk kanë lidhje me shqiptarët, që të votojnë për të shtiruar veten nga një barrë jo e vogël, jashtë kësaj sale, gjithë na shohin të pis një lloj. Nga pseudonimet që kanë dalë nga kjo foltore dhe jashtë kësaj, të gjithë kemi parë një tjetrin me dyshim. Deputet, funksionar të lartë, nga presidenti deri te kryeplaku, janë 173.000 punojës që paguën nga taksa paguësve shqiptarë. Nuk e gjenë gjanë shëgjerinë shqiptarën 30 vjetë post-komunizm, si vend i fundit ish komunist, që të shlirohmi nga 5-600 ishët. Asë ju si majorans nuk ju gjenë gjanë. Nërse në zgjedhjet dhe ashme, nuk do t'jenë këtu 4-5 ish funksionarë dhe a 2-13 spion të sigurimi të shtetit. Keni bëllë, 7-8. Do t'jeni më të qetë, më të pastër, më të sinqerë ku të shkojnë të shqiptarët, ju dhe ne, e t'i bëjmë i nërë Shqipërisë dhe gjithë politikës shqiptare, që nuk ka guxuar të pastrojë vetën, por ka bërë demagogji me dy paligje ilustracioni, edhe me komisionin njës pas me Zinit, edhe me komisionin e Bezhanit. Kam qenë tu në Acal, 97-ën, kërë shkiru komisionin 2. Nëse kemi bëjë ligjë, për autoritetin e dosjeve, ligjë hipokrit. Ai nuk shpallë dot emrat të dytë. A i nuk nëllon kërken të zgjidhet, nëse nuk i drejtohemi vetë ati autoriteti. Më ndërhyni nëse e kam gabim. Më thoni shkelen drejtat njeriu. Pse? Se ka thonë gjukata kushtetuse në 2008. Se qëfar pristit ju nga gjujtarë gjukatës kushtetuse 2008-ës, që gjithë vinin nga gjujtarë dhe prokurorë të regjimit kaluar, të miratojnë një ligjë në kundërshtim e interesat e tyre? Hajdet më sinalojnë, për t'i bëjmë publike. Hungaria ka pasi model shkëllqyër, nuk po flasë për rastin e Gjermanisë lindore, që nuk i lasë mësus. Hungaria ka pasi model shkëllqyër, ku keqezeja i bëndë publik, në zonën Tiranë, rruga Bardhyl, kanë i donë Hasani me pseudonim Gafari dhe Filani që s'ka pseudonim. 3% kanë kajdurë në zjedhët e para, sfitoj asnjë. Në zjedhët e dyta nuk patën kurajo, ata që i këshin shqit shpirtin drejgjit, të vinin emrin lisë, sepse do të dilte Palaçleku dhe Horleku që i këshin bë në kurrisë të kryetarëve të pafajshëm në Mexhlis. Nuk është thjesht kërkesë e imja apo tek e imja për individ të saktuar. Tu ndahemi me ligjet e ilustracionit që formalisht janë gatuar si çorbë dhe gjallë qensh në këtë sallë prej 30 vitesh. Unë nuk i përkas skalurës, nuk kam qenë bashkëpunëtor sigurimi dhe t'jeni të bindur që nuk bëj ligj dhe nuk kam propozuar ligj për emrat veçantë. Kanë dashur mediat për 6 muaj të tjerë. Ky është ligj kundër Zotit Ruçi, kundër Berishës, kundër jo. Unë kam menduar që të bëjmë një ligj për të ndarë me ligj të kaluarën komuniste me këtë postkomunizëm të zgjatur dhe një demokraci të ndruar, por kur jo të ardhur tek shqiptarët në këto 30 vite. Nuk është kërkesë e mështymurrisë, është kërkesë e Këshillit të Evropës kysh në vitin 1996. Në 95-ën jemi bënë antar në Këshillin e Evropës në 15 korrik. Në 96-ën Evropa kërkonte parlamenti shqiptar të asaj kohe të ndahej me ligj nga e kaluara komuniste. A mund të ndodhte në atë kohë? Asun s'kam parajikuar kërkën, sepse administrata mund të shkonte në kaos. Por sot, kur kemi ata që kanë lindë në 19-ën votojnë për herë të 7 në Shqipëri, kur kemi brezin e partë të shkolluarëve 91-95-ën, është 25 i brez. Qfar kaos i do të shkaktoj? Do të namërzitën nostalgikët, do të namërzitën ata të cilët majnë me qëngelën hunë këta këtu mrapa. Punë e madhe.
mërzitën 15 veta, qirojmë nga qengelat 5 milion shqiptarë. E ka kërkuar prap Këshilli i Evropës. Në 2006, ka bërë rezolutë Asambleja Parlamentare e Këshillit i Evropës, me numërin 1481, edhe thotë, bëjnë një ligjë, 26 vjetë post-komunizm, si që kanë bërë gjithë vendet tjera, që vinin nga regjimet bastarde diktatoriale, si Shqipëria. Nuk kanë guxuar. Unë shpresoj shumë, megjithëse në këtë kohë pandemie votimet bëhen para se të flasim, duke njohur jo pjesë, jo të vogël, edhe të juin, të mi këtej, po, që nuk ju lidh gjë, as me drejtorinë e dytë, as me emrat e dytë, as me të kalurën, famkeqje dhe organet e inkuizicionit komunist. Do të ishte ndijitetin e këtij parlamenti, kështu siç është sot, që t'ju jepnim një gjë të mirë, ndarjes reale me të kalurën dhe që shqiptarët të mos njeheshin të poshtruar kur në emër tyre flasin ata, të cilët jo në të largët, në kohë të largët, por para 30 vitesh ju kanë marrë shpirtin në përburgje të famkeqe, të Spaçit, Burrelit, Benxhës, Emerald, vetëm e vetëm sepse nuk ishin në përputhje me diktaturën e proletariatit. Këtë të ishte i provë e mirë, sepse fletë të votimit janë me emra. Unë qysh nesër, por do të kërkoj zyrta. Kjo është vot e hapur. Do të shoh kush nuk e ka votuar këtë ligj. Për arsye të thjeshtë. Pse? Çfarë patët? Është ligj pa kosto financiare. A se vojnë dyshim zoti Doshi se di geni nga vjen dhe në DNA-n time që nuk jam i pakt për informacione, nuk e emër dytë në sigurinë e shtetit. Po. Do t'i marë, pa tjetër, drejtorisë së ansave, po ja bëj kërkesën sot publikisht e nesër me shkresë, do t'i marë dhe do t'i publikoj 1000 gjithë deputet që kanë votuar kundra. Dhe do t'ju them që lekët e furgonit, 2000 lekëshin e letrës bardhë për shkurë ke genta, do t'ja u pagu jonë. Bëh një pak burra dhe gra, i qik me keltje, unë dhe ti që nuk shkojnë do t'gjitha tje. Por ata, që s'kan dy emra, dhe që si kanë shqit shpirtin drejgjit, mirë është të ndahan moralisht me atë sop letër me t'kaluarën. Unë, zbashku me kolegët propozus, por duke qenë që nuk e kam patur për tutal, nuk e kam patur dy fekt në sy për individ saktuar këtë punë, nuk me intereson fare, i kam bërë kërkesë shumë institucioneve për të parë numrin e tyre për të arritë në i konkluzion se sa dëm i bëhet i 173.000 veto që punojnë qëtetë. Bëhet fjalë për rreth 380 veto. I 115 persona punojnë në 23 institucione kushtetuese që dalin nga këtë kuvend, i 140 janë deputetët, përfshirë dhe qeverinë mrena, dhe pjesa tjetër, KLP, KLG, KED, inspektor drejtësie, gjyqtare prokuror, edhe presidencë, kryeministër, drejtek, prokurori i përgjithshëm dhe poshtë, nuk është kaos i madh. Mes tyre sa mund të jenë? Ku diun 60, 70, 90. Por moralisht, qirojmë shoqërinë shqiptare nga kalura. Edhe ligjërisht, nuk lajmë më që në këtë sallë ketë palaço që për kapital politik, për presion kundërshtarit, ti drejtojnë gishtin e ti thonë diti si ku çfarë ke bë para 90-s? S'ka pse ta di Hasani apo Hyseni që ashtu në këtë karrige. Duhet ta dinë shqiptarët se ata kanë 30 vjetë që e paguin këtë salë dhe e kemi detyrim moral që në emër të atyre, edhe pse s'kemi arë prej tre parzgjedhësh nga vota atyre, e kemi detyrim moral t'ju themi që mjaftë më i erdhi funi e stradës së pështirë politike që akuzojmë një i tjetrin me pseudonime, me të kalurën e pisë dhe terët në kurrizë të nacionalizmit, radikalizmit, ideologjisë së subjektit politik që përfaqëson, janë gjitha demagogji dhe falsitete që janë prodhuar nga kjo sallë dhe i kanë vujtur në kurriz qytetarë shqiptarë. Ju që s'keni votuar, ju ftoj që kuptohat ata që s'kan emër dytë dhe që nuk i lidh gjë me torturat e shkulljes së thajve, e shtrëngimit prangave, e vezëve në sjetull, pse shanin enverin, mirë do të ishte ta votonit. Nesër, do t'i marë 1-1 dhe do t'ju them shqiptarve, këto deputete kanë votuar këtë ligjë, këto deputete nuk e kanë votuar. Kur t'i takoni, pysni vetë, qëfar dreqi ju majti për të mos e votuar. Ju falemnerit shumë, falemnerit.